Ish drejtoria Luizmi dhe ish nëndrejtori kadastrës Arben Isaku kalon qelin. Gjykata Durrësit ka vendosur lirimin e tij kundrejt garancisë pasurore. I akuzuar për shpërdorim detyre, Isaku arrestua pak kohë më parë lidhur me legalizimet që kishte bërë ky institucion për objektet e dëmtuara nga tërmeti i 26 nëntorit. Mësohet se kalon qelin edhe Klajdi Lame, ish inspektor i IMT-s, i akuzuar gjithashtu për shpërdorim detyre për shembjen e pallatit 6-4-sh ku humbën jetën dy shtetase. Arben Isaku ishte një ndër 9 arrestuarit pas tërmetit të 26 nëntorit. Pjesë e listës me 17 urdhër ndalime ishte dhe ish inspektori Klajdi Lame, ndërsa hetimet për këtë çështje vazhdojnë.